Puthja parë ka qenë 19 e pak. Ishte bërë adulte. Një fel kam mbushur në gusht 19 dhe nga marsi viti tje duke mbush 20, jo, 18 pa mbushur 19. Si ka qenë ajo puthja parë, na trego pak. Se bëjmë më sakt. E mbaj mend se më ke amputhur, po se mbaj mend. Okej. Po se mbaj mend se si ka qenë. E themi dot me kë apo është sekret? Kam bashkëtuar për 14 vite, kështu që nuk është sekret. E kuptoj. Është ish i dashurim, sepse kemi bashkëtuar, s'kam qenë e fejuar dhe as martesë, po pastaj u bë trajnerim taulante. 14 vjet bashk. Yes. Si mund t'i përshkruash këto 14 vjet? Si ishte kjo dashuri për ty? Me sa kuptoj dashuria e parë, edhe dashuria e jetës. E jetës, atë nuk e dim sepse ka jeta përpara. Ka jeta përpara, kështu që dashuria e jetës. Në atë moshë jemi normalisht atë na duket është dashuria e jetës. Po 14 vite nuk janë pak sepse njohur 18 e gjys dhe 19 dhe ndar 33 vjeçë, kështu që janë goxha vite. Unë kam një tip që dhe po të kem diçka të keqe, nuk mundem ta them, sepse jo nuk mundem, nuk dua ta them, sepse 14 vite nuk jam pak, nuk më kam bajtur njëri me zor. Ma aq kohë sa kemi respektuar njëri tjetrin, në momentin që nuk patëm më respekt për njëri tjetrin, unë dam.